Nuk e besoj këtë gjë, nuk dua ta besoj. Nëse është pastaj sigurisht kjo është rezultati. Gabimi im të paktën ato fazën fillestare në barometrin ishte qasja e gabuar. Pra unë mendoja që barometri gënjen se shoqëria nuk është në këtë gjendje. Pra është një farë refuzimi për ta pranuar shoqërinë. Në fakt shoqëria doli që ishte ashtu siç tha barometri, ashtu siç kishte lexuar barometri. Barometri nuk është fallxor, nuk shtin fall. Thjesht shef se si është temperatura, si është gjendja sociale, perceptimi i shoqërisë në atë moment caktuar për atë çështje. Dhe kanë qenë saktë për hyrje të vërtetës.